Një ditë para seancës së jashtëzakonshme për ngritjen e komisioneve të vettingut, kryeministri Edi Rama në komunikimin e tij javor tha se opozita nuk mund të fshihet më në çadër, por të bëhet pjesë e këtij procesi. Koha është tani dhe çdo vones në çlirimin e drejtësisë prej pengmarrjes së saj i kthen politikanët që pengojnë vettingun në pengmarrës të Shqipërisë, të ekonomisë, të integrimit tonë në Europë, në pengmarrës të vetë zgjedhësve e mbështetësve të tyre, të cilët votojnë për partitë ndryshme, po duan e meritojnë të gjithë padallim, drejtësi dhe barazi para ligjit. Rama komentoi edhe qëndrimin e Bashës që cilësoi broçkullak deklaratat se vettingu hap negociatat për antarësi. Thua çadra ime është populli, ja dheu Europa, Amerika, dhe tolerancës se çdo gjë tjetër, përfshirë dhe qëllimet e mira të partnerëve tan ndërkombëtar janë, më falni, bullshit. Është njësoj si të kesh hipur në majtë një pallati dhe të vësh alarmin se do hidhesh me kokë, por nuk të dhanë çelësat e gjithë pallatit. Kryeministri përcolli ftesën e radhës për dialog me opozitën, por kësaj herë ftesa shkoi edhe për çdo deputet. Nuk na mbetet asgjë përveç se ta ftojmë, ta riftojmë në rrugën arsyeje së dialogut, ku mund të bëjmë dakord për çdo propozim realist të saj. Dhe po ashtu ndërkohë vazhdojmë të komunikojmë për rëndësinë e këtij momenti me njerëzit, pa i ndarë në socialist e në demokrat. E çdo parti parlamentare apo deputeti veçantë që nuk është gati ta bëjë këtë, i trathon haptas Shqipërinë e shqiptarët, pa dallim, në këtë udhkryq historik mes shkuarës e të ardhmes. Rama e bëri sërish të qartë se nuk do të ketë qeveri teknike pasi qeveria e tij ka një kontratë 4 vjeçare me qytetarët deri më 18 qershor, kur populli do të vendosë kujt ia besojë pushtetin për 4 vitet e ardhshme.